Ti nuk bëshe senet e mira. Jo, vëllo, këjt mirat pëshe. Dhamë pjashe e stresit. Se artoni pjashe aftë senet e mira. E, se ty së të mbo të fshi, të mbo të fshi, po. Vedat. Vedat, do me në rrë. Ja, ta është kam qash kaj. Për bati. Për shumë, stresi këtë mirat, banë kuzhin, nuk din shumë sene, me fshi nuk din, po vjen ato përzijet, përzin në i sen, munohet me kon i dobishëm. O, Pirolla, që të vinë shkolla, ta di, a bet një Interrex? Jo, Interrex në krymë, vish javën tjetër, ty ka me të shti me fshi. Javën tjetër, o borën kër ti i fshi, su në deri, në bilesë. Jo, s'ka nevoj se në kalogë vla, zoti madhë. Vla, jo, a mohë i madhë në kalogë. Zoti madhë në kalogë. Që një mu ju ardhë, asë një fshi se këna po të e fshi. Asë një njerë kuzhinë se ka fshi. Kush? Vedate. Asë një sen se ka fshi pe që u ardhë. Asë roba cilën, asë kërgjë. Qëka banë pin zigare, pin duhan, pësin e kafe, edhe banë mu habe. Qa me thonu në gjëllë? Po jo, përdo me thonu edhe jo, hej, që u bati qka, bëj i du beshën, kjo i jek bërlogin qdo herë, e fshin këto, po, si cili e ka vetë vetën e vetë, më i ti Gjuliana. Po, veç, kur jena, kur bashkjetojna, kaj do të me punu diqka, më bashk punu. Nisa një thash, hajtë ndihë mom të jekum të Interrexi se ka shumë najtë, pa hajtë se po vi, si në hajgare sërbë, ardhë artoni. O, bërën e të për vetit, gjëllë kryo. Po, për vetit gjithë kosh, po, unë zdi, qështë nuk për shofë në jo. Po, për vetit gjithë kosh, po, unë zdi, qështë nuk për shofë në jo.